Në librin me poezi Shpirti trazuar, Tomor Dyrmishi, ja një poezi për vjeshtën. Harruar në fatin e tyre. Në vjesht, natyra hedh vellon në art. Në njëri të vjetër, që çdo vit përsëritet, temperaturat ulen dhe nisin shirat e gjatë. Dhe çdo gjethe pret radhën të shkëputet. Pemët që tani duken se janë plakur, gjethet një nga një i lënë të bien. Nuk kanë më fuqi as për t'i mbajtur, nuk ju duhen më as për të bërë hije. Sa e sa gjethe nga degët u kanë rënë. Në sa dekada e shekuj të gjitha janë tretur, janë zhdukur krejtësisht, e gjurmë s'kan lënë, si humus organik tokës i kanë mbetur. Harrohen në fatin e tyre gjethet që bien. Atje në tokë të vyshkura, të thara e pajet. Nga ne që si shikojmë, siç nuk shikojmë hijen, e i shkelin pa menduar mbi trotuar të shkret. Sa e sa kanë rënë, janë tretur e harruar. E mbi tapetin e shtruar prej tyre jemi shtrirë. Në vite, dekada, e shekujt e kaluar, por gjethe që nuk vyshken në zemër, kanë birë. Tomor Dyrmishi. Ja, të shtrihem në tokën e largur, në gjethet.